pasi në videon e parë treguam se çka ka qenë sistemi të ekuacionit linor me tre ndryshorë dhe se çka quajm zgjidhje të sistemit të ekuacionit të ekuacionit linor me tre ndryshorë. Në vazhdim do të tregojmë se domethënë do të bisedojmë për zgjidhjen e sistemit të ekuacionit linor me tre ndryshorë. Me shembuj do të tregojmë si zbetohet metoda e eliminimit për zgjidhjen e sistemit të ekuacionit linor me tre ndryshorë. Pra, sikurse tek sistemi ekuacionit linor me dy ndryshorë edhe këtu do të tregojmë hapas hapi si bëhet zgjidhja e këtyre sistemeve. Në rastin ton po fillojmë me metodën e eliminimit, pra zgjidhja e sistemit të ekuacionit linor me tre ndryshorë me metodën e eliminimit. Po marrim shembullin e parë të zgjidhjes së sistemit të ekuacionit linor 2x - 5 epsilon - z barabartë minus 8 dhe minus x plus 2 epsilon plus 3z barabartë me 13. Falni ekuacioni 2 dhe ekuacioni 3 është x plus 3 epsilon - z barabartë me 5. Pra këto 3 ekuacione paraqesin sistemin e ekuacionit linor me tre ndryshorë. Për të treguar si bëhet zgjidhja këtyre me metodën e eliminimit, do të mundohemi se duke marrë 2 nga 2 ekuacionet, të bëjmë eliminimin e njërës ndryshore dhe pastaj të na paraqitet një sistem me ekuacionin linor me dy ndryshore. Vrem këtu në ekuacionin i dytë dhe i tretë, nëse mbledhen këto dyja eliminohet x-i. Prandaj nëse marr ekuacionin e parë dhe dytë, duhet patjetër se edhe në këta dy ta eliminoj x-in, për arsye se në fund të mbetën vetëm ndryshorët y dhe z. Pra duhet të kemi kujdes si bëjmë eliminimin e ndryshoreve, se do ta shihni në shembull në vazhdim. Pra fillimisht që se thash qëllimi i parë është të fitojmë sistem të ekuacionit linor me dy ndryshore, ndërsa fillimisht dhe në shembujt e tjerë do të shihni se zakonisht marrim ekuacionin e parë dhe dytë fillimisht dhe pastaj ekuacionin e dytë dhe tretë. Pra nga ekuacioni i parë dhe i dytë sistemit kemi 2x - 5 y - z barabartë minus 8 dhe minus x plus 2 y plus 3z barabartë me 13. Për të eliminuar x-in, ekuacionin e parë përshkruajmë 2x - 5 y - z barabartë me minus 8, ndërsa ekuacioni i dytë ngjashëm sikur se tek metoda eliminimi për sistemin në ekuacionin linore me dy ndryshore, shumëzojmë me 2 dhe kemi minus 2x plus 4 y plus 6z barabartë me 26. Këto dy ekuacione nëse i mbledhim anë për anë, në anën e majtë do të kemi pasi 2x minus 2x është 0, kemi minus 5 y plus 4 y minus z plus 6z, kjo është e barabartë me minus 8 plus 26. Pra minus 5 plus 4 y është minus y, minus z plus 6z dhe 5z, do më thonë plus 5z barabartë me 18. Pra nga ekuacioni i parë dhe i dytë sistemi kemi fituar një ekuacion linear me dy ndryshore, me ndryshore y dhe z. Tani nëse marrim ekuacionin e dytë dhe tretë sistemit kemi minus x plus 2 y plus 3z barabartë me 13, x plus 3 y minus z barabartë me 5. Nga këto, pasi kemi minus x dhe x, nëse i mbledhim direkt, do të kemi, pasi minus x plus x është 0, kemi 2 y plus 3 y plus 3 z minus z barabartë me 13 plus 5. Pasi 2 y plus 3 y është 5 y, edhe 3 z minus z është 2 z, kemi barabartë me 18, dhe më thë 13 plus 5 barabartë me 18. Nga kjo kemi, ekuacionin e dytë, pra me dy ndryshore y dhe z. Do nga ekuacioni i dytë dhe i tretë fituam një ekuacion tjetër me dy ndryshore. Pra, nga këto kjo procedurë kemi fituar sistemin e ekuacionit linor me dy ndryshore dhe ai është minus y plus 5z barabartë me 18 dhe 5y plus 2z barabartë me 18. Edhe këtu tash ngjashëm sikur se tek ekuacionin linor me dy ndryshore, tash më dim si bëhet zgjidhja këtyre, mund të bëjmë përdorim metodën e eliminimit. Pra nëse të parën e shumëzojmë me 5, kemi minus 5 y plus 25z barabart me 90, dhe dytën e përshkruajmë, pra 5 y plus 2z barabart me 18, ka këto dyja, nëse bëjmë bledhen, kemi minus 5 y plus 5 y është 0, pra ndaj kemi 25 plus z plus 2z që është 27z, barabart me 108, përshak se 90 plus 18 është 108. Ka kjo nëse pjestojmë të dyjanët me 27, kemi z barabart me 4. Pra gjatëm njërën nga 3 ndryshore të sistemi të ekuacion linore me 3 ndryshore. Pra ndryshoren z që është e barabart me 4. Tani, nëse vlerën z barabart me 4, zë mësojmë njërën nga ekuacionet e sistemit. Pra në ekuacionet e sistemit linor me 2 ndryshore që nga cila edhe gjatëm zedin, pra njërën nga këtu dyat, nëse marim për shembull të parën minus y plus 5z barabart me 18, kemi minus y plus 5z barabart me 18, minus y plus 5 r 4, për shkak se z është 4 barabart me 18, minus y plus 20 barabart me 18, atër për shkak se 18 minus 20 bëjë minus 2, kemi minus y barabart me minus 2, dhe nga kjo kemi që y është barabart me 2. Pra kështu gjatë me ndryshorin e 2 të sistemi të ekuacion linear me 3 ndryshore. Pra ndryshorja parë z është 4, ndryshorja e 2 y është 2. Tani, nëse në fund bra,
Epsilon in 2 da z'in kodin se izëve së në njërën nga ekuacionet e sejnë fillestar. Pra nga 3 ekuacionet, për shumë se marim 3-ten, x plus 3 epsilon minus z barabart me 5, dhe në këto izëve sëmi epsilon dhe z'in du të gjem x-in. Pra, x plus 3 her 2 minus 4 barabart me 5, x plus 6 minus 4 barabart me 5, dhe x plus 2 barabart me 5, për shumë se 6 minus 4 2 dhe në fund, x eshte barabart me 3, për shumë se 5 minus 2 nëse zbresim 2 antë me 2, kemi x-in barabart me 3. Kështu, përfundojmë se 3 është renditur 3, 2 dhe 4, pra x e 3, y 2 dhe z e 4, zi dhe sistemi të dhënë. Për të provuar nëse është apo jo, është tash në dorën e juaja, për shkak se deri tani kemi bërë shumë prova, prandaj mjafton që të bëni provën vetë dhe të shihni se vërtet kjo është zi dhe sistemi të ekuacionit linor me trim dyshore. Vazhdojmë tani me shembullin e dytë, të zgjidhet sistemi i ekuacionit linor 2x plus 3y minus z barabart me 7, x plus y plus z barabart me 6, dhe 3x minus y minus z barabart me 6. Në gjashëm, edhe këtu qëllimi është të ftojmë sistem të ekuacionit linore me dy ndryshore, po marim ekuacionin e parë dhe dytë dhe kemi 2x plus 3y minus z barabart me 7 dhe x plus y plus z barabart me 6. Se këto dy atë mbledhim, do më thëmë, për shkak se kemi para z-it shenjat kundër ta, vrejmë që mund të eliminojmë ndryshoren z apo z, nëse mbledhëm këto dyja do të kemi 2x plus x plus 3y plus y barabart me 7 plus 6, për shkak se z i eliminohet. Pra kjo kemi 3x plus 4y barabart me 13, pra nga ekuacioni i parë dhe i dytë i sistemit fituam një ekuacion linor me dy ndryshore. Në gjashtëm, si kurse në shembullin e parë, edhe këtu pas fitimit të ekuacionit e parë, pra nga ekuacioni i parë dhe i dytë i sistemit fituam një ekuacion linor me dy ndryshore, tani marrim ekuacionin e dytë dhe të tretë të sistemit. Pra, x plus y plus z barabart me 6 dhe 3x minus y minus z barabart me 6. Edhe këtu nëse bëjmë bledhen, për shkak se kemi plus dhe minus për para z-in, dhe më thonë gjithë se pas e kemi eliminuar z-in në ekuacionin e parë dytën dhe në ekuacionin e dytë dhe tretë duke të eliminojmë gjyshorin z, do të kemi, pra nëse bëjmë bledhen dhe këtyre dyja, x plus 3x barabart me 6 plus 6. Për shkak se edhe në këtë rast, dhe më thonë, ndodhë shpesh që gjatë veprimit të eliminohen dy ndryshorë. Pra, vrem që edhe plus psilon dhe minus psilon do të eliminohen, pra, do të fitohet një ekuacion linor me një ndryshorë. Në rrasin ton, 4x barabart me 12, dhe x i barabart, nëse pistojmë 2 antë me 4, x i barabart me 3. Pra, jo si kushtë në shemën dhe parë që fituam një ekuacion tjetër, po këtur në rrasin ton, ndodhë që të eliminohen dy ndryshorë dhe fitohet një zgjidhje, pra x i barabart me 3. Tani këtë zgjidhje x barabart me 3, nëse zënësojmë tek 3x plus 4y barabart me 13, pra nga sistemi fituar, nga ekuacioni fituar nga ekuacioni i parë dhe i dytë, do të kemi pra 3x plus 4y barabart me 13, 3 her 3 plus 4y barabart me 13, 9 plus 4y barabart me 13, dhe 4y është barabart me 4, për shkak se 13 minus 9 është 4, në këtë rasin tonë, nëse pistojmë 2 antë me 4, kemi y barabart me 1. Pra, x i 3, y i 1, janë zgjidhjet të sistemit, më thënë deri tani që kemi gjetur. Pra, mjafton të gjejmë edhe z-in. E këtë për ta bërë, zëvendësojmë në njërën nga ekuacionit të sistemi fillestar, për shkak në të dytin, s'ka lidhje nëse ne marrim parën, dytin apo të tretën, cilin na duket më lehtë neve për të, apo në cilin mund më shpejt ta gjejmë zgjidhjen e tretë. Pra, në këtë rastin ton z-in, ndryshoren z. X plus y plus z barabart me 6, pasi x i 3 dhe y i 1, kemi 3 plus 1 plus z barabart me 6, 3 plus 1 është 4, 4 plus z barabart me 6, dhe z i është barabart me 6 minus 4, pra nduke zbritur në të dy anët me 4, kemi z i barabart me 2. Pra, pasi gjetëm x i y dhe z i, mund të përfundojmë se 3 është renditur 3, 1 dhe 2, është zgjidhja e sistemit të dhënë, pra sistemit të paraqitur në shembullin e dytë. Pra, shembulli i dytë ishte një rast pak më i veçantë kur ndodhë që të eliminohen dy ndryshorët me njëherë dhe për të në letuar punë neve. Pra, shembulli i parë është paka shumë zgjidhja e rastit e përgjithme si mund të ndodhen, ndërsa shembulli i dytë është një rast pak më i veçantë. Kalojmë tani me shembullin e tretë. Të zgjidhet sistemi i ekuacionit linore 2x minus 3y minus z barabart me 0, minus x plus 2y plus z barabart me 5, dhe 3x minus 4y minus z barabart me 1. Në gjashtëm po vepërojmë sikur se në shembull të kaluar, pra nga ekuacioni i parë dhe i dytë të sistemit kemi 2x minus 3y minus z barabart me 0 dhe minus x plus 2y plus z barabart me 5. Por vrejmë se kemi z-in me koeficient të ndryshëm, pra plus minus, mund të eliminojmë, pra duke mbledhur këto dyat,
kemi 2x minus x çarşı x minus 3 epsilon plus 2 epsilon aşı minus epsilon barabart me 5 subtract 0 plus 5 aşı 5 po direkt nuk e izbritur për të mësumë shumë ko kemi x minus epsilon barabart me 5 pra nga ekuacioni parë dhe i dytë ndërsa nga ekuacioni 2 dhe i tretë kemi minus x plus 2 epsilon plus z barabart me 5 dhe 3x minus 4 epsilon minus z barabart me 1 edhe këtu nëse bëjmë bledhën e këtyre dyja kemi përshak se minus x plus 3x është 2x dhe 2 epsilon minus 4 epsilon është minus 2 epsilon kemi 2x minus 2 epsilon barabart me 6 pra nga këto dy raste kemi formuar ekuacionin e parë dhe dytë me dy ndryshore pra ndryshorin x dhe epsilon dhe prandaj mund të fitojmë sistemin e ekuacionin e parë me dy ndryshore x minus epsilon barabart me 5 dhe 2x minus 2 epsilon barabart me 6 do të bëjmë zgjidhjen e këtij pra për të bërë eliminimin e ndryshoreve i shumëzojmë ekuacionin e parë me minus 2 nëse ekuacionin e dytë e përshkruajmë pra në ekuacionin e parë nëse shumëzojmë me minus 2 kemi minus 2x plus 2 epsilon barabart me minus 10 nëse ekuacionin e dytë e përshkruajmë 2x minus 2 epsilon barabart me 6 tani nëse bëjmë lidhjen e këtyre dyja për shkak se minus 2x plus 2x është 0 dhe 2 epsilon minus 2 epsilon është 0 kemi 0 barabart me minus 4 në këtë rast po na paraqitet një barazi e pasaktë nëse i kujtohet tek zgjidhja e sistemit të ekuacionit linor me dy ndryshore me metodën e eliminimit kemi thënë se nëse na paraqitet një zgjidhje e pasaktë gjatë zgjidhjeve do të thonë datë përdorimit të metodës së eliminimit përfundonim se sistemi i ekuacionit linor me dy ndryshore nuk ka zgjidhje apo është i pamundshëm pra në këtë rastin ton ky sistem i paraqitur këtu pra x minus y barabart me 5 dhe 2x minus 2y barabart me 6 nuk ka zgjidhje është i pamundshëm mirë po ne jemi duke zgjidhur sistemin e ekuacionit linor me tre ndryshore pra neve na duhet x, y dhe z që bëjnë zgjidhjen e sistemit të ekuacionit linor me të ndryshuar. Pra, në rast të gjatë zgjidhjes të përdorimit të metodës së eliminimit dhe gjatë zgjidhjes na paraqitet një barazi e saktë, do të thonë një barazi më pa saktë, 0 barazë minus 4, për shkak se ekuacioni linor me dy ndryshuar nuk ka zgjidhje, atëherë përfundojmë se apo rrjedhimisht edhe sistemi ekuacionit linor me tre ndryshuar nuk ka zgjidhje, është i pamundur. Pra, në rast se ekuacioni linor me dy ndryshore i paraqitur gjatë zgjidhjes së sistemit të ekuacionit linor me tre ndryshore nuk ka zgjidhje, atëherë edhe sistemi i ekuacionit linor me tre ndryshore nuk ka zgjidhje dhe është i pamundshëm. Pra, na paraqitet ngjashëm sikurse tek sistemi i ekuacionit linor me dy ndryshore. Pra, kur atje bënim pyetje a ekziston ndonjë sistem i cili nuk ka zgjidhje, një tjetër pyetje mund ta bëjmë edhe këtu. Pra, a ekziston ndonjë sistem i ekuacionit linor me tre ndryshore i cili nuk ka zgjidhje? Po, ekzistojnë dhe se si vrejnë ato, do të thonë gjatë zgjidhjes së tyre, nëse na paraqitet diku një barazim i pasakt, atëherë përfundojmë se ai sistem nuk ka zgjidhje, apo është i pamundshëm. Ngjashëm shtohet pyetja se a ekziston ngjashëm shtohet tek sistemi i ekuacionit linor me dy ndryshore pasi kishte sistemi i cili ka pafundshëm zgjidhje, apo është i mundshëm dhe i pacaktuar, a ekziston njëjtë edhe tek sistemi i ekuacionit linor me tre ndryshore. Përgjigjja është po dhe e vrejmë shembullin e katërt. X plus y, në mëta të zhjetë sistemi ekuacion linore x plus y plus 2z barabart me 1, 2x minus y plus z barabart me 2, dhe 4x plus y plus 5z barabart me 4. Procedura si vërprojme së kretësisht në gjashme me shembujt e kaluar, për nga ekuacion i parë dhe i dytë kemi, x plus y plus 2z barabart me 1 dhe 2x minus y plus z barabart me 2. Vrejmë se të kypsiloni kemi koeficient të ndryshën, pra plus minus, për ndaj mund të mbledhem këtë dyja, dhe eliminohet ypsiloni na bëhet 3x plus 3z barabart me 3, për shkak se x plus 2x 3, x dhe 2z plus z është 3z, dhe 1 plus 2 barabart me 3. Pra fituam ekuacionin e parë me dy ndryshore, ekuacionin e parë linear me dy ndryshore. Në ekuacionin 2 dhe i 3 të sistemit, kemi 2x minus y plus z barabart me 2, dhe 4x plus y plus 5z barabart me 4. Edhe këto dyja nëse i mbledhim, eliminohet ndryshuara y dhe mbetën 6x plus 6z barabart me 6. Në këtë rasin ton, fituam sistemin e ekuacionit linor me dy ndryshore, 3x plus 3z barabart me 3 dhe 6x plus 6z barabart me 6. Pra, do të përpishim të azim këtë sistem. Ta shtëmë sistemi e ekuacionit linor me dy ndryshore, me ndryshore x dhe z. Si bëzit dhe akti, nëse të parë në shumëzoj me minus 2, përshak që është 3 dhe 6 për të bërë minus 6, kemi minus 6x, minus 6z barabart me minus 6, dhe dytën e përshkruajmë, pra 6x plus 6z barabart me 6. Nëse mbledhëm këto dyja tani, dhe më tonë duke përdorë metodën eliminimit të gzida sistemi të ekuacionin linor me dy ndryshore,
minus j x plus j x x është 0, minus j z plus j z është 0 dhe minus j plus j është 0. Pra na paraqit një barazi e saktë apo identitet 0 barabart në 0. Në gjashtëm sigur se të sistemi ekuacion linore me dy dyshore, kemi përfunduar se kjo sistem, pra 3x plus 3z barabart me 3 dhe 6x plus 6z barabart me 6, më të një përbërnga këto dy ekuacione, ka pak u fi shumë zgjidhje, është një mundshëm dhe i pacaktuar. Pra, pa më parasysh se çfarë vlera marrin për x-in dhe z-in, ky ekuacion ka pafundshëm zgjidhje, është një mundshëm dhe i pacaktuar. Më thonë për shkak se paraqitet 0 barabart me 0 dhe kjo është e saktë. Rrëdhëmisht, sistemi ekuacion linor me trim dyshore ka pak u fi shumë zgjidhje, është një mundshëm dhe i pacaktuar. Pra, pasi që sistemi ekuacion linor me trim dyshore ka pak u fi shumë zgjidhje, i paraqitur gjatë zgjidhjes së detyrës, pra për shkak të barazisë së saktë, atëherë edhe sistemi ekuacion linor me trim dyshore ka pak u fi shumë zgjidhje, është një mundshëm dhe i pacaktuar. Pra, përgjigjja që thash është po, ekzistojnë këto sisteme që kanë pak u fi shumë zgjidhje dhe si i vrem ato, nëse gjatë zgjidhjes sistemi ekuacion linor me dy ndryshore i cili paraqitet fiton një barazim të saktë, domethënë gjatë punës me ta, atëherë për shkak se ai sistem ka pak u fi shumë zgjidhje, domethënë sistemi ekuacion linor me dy ndryshore, edhe mesha dhe sistemi ekuacion linor me tri ndryshore do të ketë pak u fi shumë zgjidhje. Pra në këtë mënyrë vrem se si se paska fillimisht ekuacionin linore që sistemi të ekuacionin linore me të ndryshore që nuk që kanë pak u fi shumë zgjidhje. Pra, konkludojmë se në gjashtëm sigurisht se tek ekuacionin linore me dy ndryshore edhe këtu kemi ekuacione sisteme të cilët kanë një zgjidhje, sisteme të cilët kanë pak u fi shumë zgjidhje dhe sisteme të cilët nuk kanë zgjidhje apo nuk mund të zgjidhen. Prandaj duhet të kemi kujdes sepse jo gjithmonë mund të gjejmë zgjidhjen apo jo gjithmonë ka zgjidhje. Kalojmë tani në shembull tjetër. Shembulli 5. Të zgjidhë sistemi ekuacion linore 2 treta x plus 2 y minus 2 z barabart me 8, x plus 1 nonta y plus 1 treta z barabart me minus 2, dhe 1 gjashta x minus 1 dyta y plus 2 z barabart me minus 19. Minus 19, falë. Pra, ky sistem në si koeficient parësisë të thysat, dhe në gjashtë pësur se këtek sistemi ekuacion linore me dy ndryshore do të përdojmë njëtë metodë. Pra, nuk është diçka e re, thjesht po të regojmë punën edhe njerë hap pas hapi për të mos pasur nga tre. Më thonë, kësarët në barqin e thysat, duhet të lirojmë fillimisht nga thysat për të pasur më letë zgjidhjen e këtij sistemi. Pra, ekuacion e parë shumëtojna me 3, dhe fitojmë 2x plus 6y minus 6z barabart me 24, ekuacion e 2 në të shumëtojme 9, kemi 9x plus y plus 3z barabart me minus 18, nërse ekuacion e 3 në të shumëtojme 6, kemi x minus 3y plus 12z barabart me minus 114. Pra, në bazë të shumëzimit, këtyre tri ekuacioneve, me numra fitëm një sistem të i. Pra, në gjashtëm, sikur të azim këtë sistemin të paracinë në shemën dhe vetë, sikur se të azim këtë sistemin, pra, 2x plus 6 y minus 6 z barabart 24, 9x plus y plus 3 z barabart me minus 18, dhe x minus 3 y plus 12 z barabart minus 114, është një. Pra, ndaj, pasi që mund të themi është pak më vështirë për ta zgjidhur sistemin e paraqitur në shembullin 5, mund të përfinojmë me sistemin e paraqitur në shembullin e, domethënë në vazhdim dhe zgjidhja e këtij është e njëjtë me zgjidhjen e këtij. Për shkak se kemi bërë veprime që na lejohen me anë të vetive të ekuacioneve linore. Prandaj po punojmë me këtë sistem. Nga ekuacioni i parë dhe i dytë sistemit kemi 2x plus 6y minus 6z barabart me 24 dhe 9x plus y plus 3z barabart me minus 18. Nëse ekuacionin e parë përshkruajmë, 2x plus 6y minus 6z barabart me 24, nësa 2 të shumëzojmë me 2, fitojmë 18x plus 2y plus 6z barabart me 36. Po vrejmë se këtu kemi minus 6z dhe këtu kemi plus 6z, prandaj nëse këto dy ekuacione i mbledhim, do të fitojmë 2x plus 18x plus 6y plus 2y barabart me 24 minus 16, minus 36, vani. Për shkak se 6z me minus 6z në eliminovan, ka këtu kemi 20x plus 8y barabart minus 12. Pra, është paraqitur një ekuacion linar me dy ndryshore. Nga ekuacioni 2 dhe i 3 të sistemit, pra sistemit pa thysa tashmë, kemi 9x plus y plus 3z barabart minus 18 dhe x plus minus 3y plus 12z barabart minus 114. Pasi në ekuacion e parë dhe 2 të eliminuam ndryshorën z, edhe këtu duhet të eliminojmë ndryshorën z. Pra, nëse shumëzojmë minus 4, kemi minus 36x, minus 4y, minus 12z, barabart me 72,
dhe të dytën e përshkruajmë, pra x minus 3 epsilon plus 2 me z barabar të minus 114. Nëse mbledhim këto dyja, kemi minus 36 x plus x minus 4 epsilon minus 3 epsilon barabar të me 72 minus 114. Për shkak se z-i është eliminuar, pra ndaj kemi minus 35 x minus 7 epsilon barabar të minus 42. Pra fituam ekuacionin e dytë linear me dy ndryshore, me ndryshorin x epsilon dhe x epsilon. Këto dyja tashmë, formoj sistemin e ekuacionit linear me dy ndryshore. Pra 20x plus 8y barabart të minus 12 dhe minus 35x minus 7y barabart të minus 42. Tani për të eliminuar, për të eliminuar x në kemi pak më problem, nëse psilojnë nëse shumëzojnë me 7 dhe 8, në të tonë pari me 7 dhe 2 me 8, do të fitojmë 140x plus 56 y barabar të minus 84, nërsa 2 me 8 kemi minus 280x minus 56 y barabar të minus 336. Pra dhe pse duke një numra shumë të mëdhaj, nuk ka kurva problem, mund të daj numra shumë mëdhaj dhe më të koeficiente, por në fund do të fitojmë një zgjidhje. Ajo zgjidhje mund të jetë zakonisht në shembull që po i marrim janë zgjidhje numrat plot, e po mund të jenë edhe thysa apo numra prisetetor. Pra ndaj këto dyat, tashmë nëse i mbledhim, eliminohen ndryshora epsilon, kemi minus 140x, për shkak se 140 minus 280 është 140x, kjo është e barabartë me minus 420, nëse i mbledhim këto, do më tonë minus 84 edhe minus 336. Dhe nga kjo nëse pjesojmë me minus 140 në të dy anët, kemi x i barabartë me 3. Pra gjetëm ndryshorin x e cila është e barabartë me 3. Për të gjetur epsilonin, mjafton të zonësojmë në njërën prej dy ekuacionit të sistemit, pra të sistemi parë se me shumëzu me 7 dhe me 8, dhe përshamë në 20x plus 8y barabar të minus 12, dhe të kemi pra 20 her 3 me të x-et plus 8y barabar të minus 12, 60 plus 8y barabar të minus 12, 8y është barabar të minus 72, dhe nga kjo y barabar të minus 9. Pra gjatëm edhe y i cila është barabar të minus 9. Pra punojmë këto, këta shfrytëzuar sa më mirë hapsire, tani për ta gjetur z-in, mjafton që njërën nga ekuacionit, për shembull në ekuacionin e parë të sistemit tashmë pa thysa, po ngjashëm edhe në atë me thysa ku e kemi mund të zëvendësojmë të njërën prej tyre, për ta gjetur z-in, pra në 2x plus 6y minus 6z barabart në 24, 2x plus 6y minus 6z barabart në 24, pra në vend të x-it 3, y minus 9 kemi, 2 r 3 plus 6 r minus 9 minus 6z barabart në 24, 6 minus 54 minus 6z barabart në 24, minus 48, minus 6z barabart në 24, minus 6z është barabart me 72 në këtë rast, atër z është barabart me minus 12. Pra, përfundojmë se 3 është arinditur 3, minus 9 dhe minus 12 është zgjidhja e sistemit të dhënë. Pra, sistemi të paraqitur pa thysa, dhe nga kjo rrëdhëmesh paraqitë sistemi i paraqitur fillimesh, pra në shembull me 5 sistemi i paraqitur me thysa. Pra, kërësish në gjashëm, në bëhet zgjidhja. Do të thonë sikurse tek kur kemi shem të paraqitur ty sa tek sistemi ekuacion linear me dy ndryshore. Në shembullin e 6 paraqesim prapë një shembull tjetër kur sistemi linear është paraqitur në formë jo standard. Pra, kur kemi të paraqitur në këtë formë, pra ekuacioni i parë jeton me 3x plus 1, 3 herë x plus 1 falni, plus 2 herë y minus x, minus 3 herë z plus 1 barabartë me minus 3, i dytë është 2 x plus 3, minus 5 r y plus 4, plus 4 r z plus 1 barabart me 3, dhe i tretë është 5 r x minus z, plus 4 r y plus 2, plus 4 r z minus 1 barabart me 9. Fillim ishtë lirohemi nga klopat, dhe kemi 3 x plus 3, plus 2 y, minus 2 x, minus 3 z minus 3 barabart me minus 3, i dytën kemi 2 x plus 6, minus 5 y, minus 1 z, plus 4 z plus 4 barabart me 3, dhe në tretën kemi 5 x minus 5 z, plus 4 y plus 8 plus 4 z minus 4 barabart në 9. Dhe nëse kryen veprimet, pra duke im ledhur në krasin 3 x minus 2 x duke zbitur në dhe këto, përshak se 3 minus 3 është 0, kemi x plus 2 y minus 3 z barabart në minus, 9, minus 3. Pra duke kryen veprimet e nevojshme, duke vendosur ndryshorë në anën e majë, ndërsa koeficientët e lirë në anën e gjatë. Në tek i dyti kemi 2x minus 5 y plus 4 z barabart me 13, për shkak se 6 plus 4 është 10, 10 minus 1 z është minus 10, kur denon tjetër bëhet plus, pra 3 plus 10 është 13, dhe në fund kemi 5x plus 4 y minus z barabart me 5. Për pasi që kjo ekuacioni në shambull sistemi është pasi në formë jo standarte, mund të akthejmë fillimisht në formë standarte dhe duke punuar me këtë,
arayayım da diyeyim ziyan sistemi tuparcı durmuşam. Proponu me sistemi tuparcı durtaşmına Osan pa klopa da ne form standart. Ekvasyonu par de dyt kemi x plus 2 epsilon minus 3 z barabart minus 3 dhe 2x minus 5 epsilon plus 4 z barabart me 13. Nëse të pojnë shumëzoj me minus 2, kemi minus 2x minus 4 epsilon plus 6 z barabart me 6. Dyt ne përshkruajmë 2x minus 5 epsilon plus 4 z barabart me 13. Tu kemi lidhur këto dyat, pra eliminojmë dyshorin x dhe kemi minus 9 epsilon plus 10 z barabart me 19. Pra tu kemi lidhur anë për anë. Pra kemi fituar një ekuacion, i cili është me dy ndryshore, ekuacioni i parë të sistemit të ekuacionit dinore me dy ndryshore. Nga ekuacioni i dytë dhe i tretë kemi 2x minus 5 epsilon plus 4z barabart me 13 dhe 5x plus 4 epsilon minus z barabart me 5. Nëse të parën e shumëzojmë me minus 5 dhe dytin me 2, për të eliminuar edhe këtu duhet të eliminojmë patjetër ndryshoren x, për shkak se në ekuacionin e parë dhe dytë kemi eliminuar x. Kemi minus 10x plus 25, pani epsilon plus minus 20 z barabart me minus 65. Dhe dytin kur ta shumëzoj me 2 kemi 10x plus 8y minus 2z barabart me 10. Nëse këto dy atë mbledhem, ndryshora x eliminohet, na mbet për shkak se 25y plus 8y është 33y, minus 20 minus 2 është minus 22z barabart me minus 55. Pra kemi fituar ekuacionin e dytë me dy ndryshore, me ndryshorin y dhe z. Tani nga ekuacioni i parë dhe i dytë me dy ndryshore kemi sistemin minus 9 y plus 10z barabart me 19 dhe 33y minus 22z barabart me minus 55. Nësë të parën e shumëzojmë me 11, nësë të dytën e shumëzojmë me 3, do të vrejmë si eliminohet ndryshora y, për shkak se kemi minus 9 dhe 33, duhet të gjejmë një zgjidhje që këto dyja të eliminohen. Pra, nëse shumëzojmë me 11, kemi minus 99y plus 110z barabart me 209, dhe dytën kemi 33y minus 22z barabart me minus 55. Kur ta shumëzojmë me 3, kemi 99y minus 66z barabart me minus 165. Tani nëse këto dyja të mbledhe, eliminohet y, dhe mbet 44z barabart me 44, 3 dhe me z apo numri z është barabart me 1. Pra pas të qetëm z, do të gjem x dhe y. Për të gjetur y, mjafton të marrë njërën nga këto dy ekuacione, pra nëse zëvendësojmë në 33y minus 22z barabart me minus 55, kemi 33y minus 22z barabart me minus 55, 33y minus 22 herë 1 barabart me minus 55, 33y minus 22 barabart me minus 55, 33y barabart me minus 33 dhe y barabart me minus 1. Pra, z im 1, y minus 1, nga kam betur të gjemë vetëm gjëshorën x. Këto dyja nëse zëvendësojmë njërë nga ekuacionet e sistemit fillestar, pra sistemit të paraqitur në formë standarte, për shkakun të parin, x plus 2y minus 3z barabart me minus 3, kemi x plus 2 her minus 1 minus 3 her 1 barabart me minus 3, x minus 2 her x minus 2 minus 3 barabart me minus 3, x minus 5 barabart me minus 3, x është e barabart me 2, përshak se minus 3 plus 5 është e barabart me 2. Pra kështu që kemi gjetur x, y dhe z, dhe përfundimisht përfundojmë se treqja renditur 2 minus 1, 1 është zgjidhja e sistemit të dhënë. Edhe për këtë mund t'ja bëni provën dhe të vreni, se vërtet edhe kjo treqja është zgjidhja e sistemit të dhënë në formë standarde, mirë po e njëjta është edhe zgjidhja e sistemit të paraqitur në shembullin e dhënë, pra me ai shembull që ishte dhënë në formë jo standarde, pra me klopa. Sa për fund, për shembull në 7, po japim një rast kur, do të thonë një rast pak më të veçantë, më thjesht të sistemit të ekuacionit linore me tri ndryshore, kur mungon njëra nga ndryshorët. Për shembull, kemi sistemin e ekuacionit linor 2x plus z barabart me 7. Ekuacioni i parë i dytë është x plus y barabart me 2, ndërsa i tretë është y minus z barabart me minus 2. Pra në parë mungon y, në dytë mungon z, ndërsa i tretë mungon x. Gjithsesi në këtyre mungon njëra ndryshore dhe ato janë të njëjta. Si zgjidhet kjo? Nga ekuacioni i parë dhe i dytë kemi 2x plus z barabart me 7 dhe x plus y barabart me 2. Nëse të parën e përshkruajmë, ndërsa dytën e shumëzojmë me minus 2, kemi minus 2x minus 2y barabart me minus 4. Pra, mund të eliminojmë ndryshorin x, duke mbledhur, dhe fitohet një sistem e ekuacionit linore me dy ndryshore, z minus 2y barabart me 3. Tani, këto që kemi fituar, z minus 2y barabart me 3, dhe nga ekuacioni 3 kemi, më thonë se marim këtë dhe ekuacionin e 3, tashmë fitohet një sistem tjetër, ku kemi të bëjmë me dy ndryshore, dhe më thonë z minus 2y barabart me 3, dhe y minus z barabart me minus 2. Nëse këto dyat i mbledhen për shkak se kemi z minus z që mund të eliminohen, përfundojmë se minus 2y plus
plus ypsilon është minus ypsilon barabart me ne. Ka kjo rrjedh që ypsiloni është barabart me minus ne. Pra kur gjatëm ypsiloni, për të gjetur x-in, për të gjetur ndryshorin tjetër, për shembull z-in, kemi ypsilon minus z barabart me minus 2 nga ekuacioni 3, pra minus ne minus z barabart me minus 2, minus z barabart me minus ne, dhe në fund kemi z barabart me ne. Pra gjatëm x-in dhe, në falin, gjatëm ypsilonin dhe z-in, ndërsa për të gjetur x-in, kujtojmë se ekuacioni e parë kishim ndryshorin x dhe z, atër kemi 2x plus z barabart me 7, 2x plus 1 barabart me 7, 2x i barabart me 6, në fund x i barabart me 3. Pra kështësoj gjatëm zidhen 3 minus 1 në zidhe semi të dhenë. Pra dhe kur mungojnë ndryshorët, nëse se cilën pëtyre mungojnë njëran nga 3 ndryshorët, kemi të paraqitur rastin, në më tonë pak më thjesht mund të gjejmë zidhet e këtyre. Por përsëri duke përdorë metodën eliminimin dhe duke përdorë, më tonë, ato radhë, në më tonë ekuacione duke i marrë në radhë, si kur se në shembujt e kaluar. Pra, me këto 7 shembuj mundua të përmbledh të gjithë rastet e mundshme të cilat mund të paraqiten gjatë zgjidhjes së sistemit të ekuacionit linore me tri ndryshore, mund të paraqiten edhe raste të tjera të cilat me një pak punë mund të kthehen në këto raste të cilat janë paraqitur në këtë video dhe shumë lehtë mund të zgjidhen. Ndërsa si përfundim, po paraqes edhe rastin e përgjithshëm për procedurën si zbatohet. Pra në rastin në hapin e parë eliminojmë ndonjërin nga tri ndryshorë nga cilët do dy ekuacione, pra dytë parët apo dytë dytë. Eliminojmë të njëjtën ndryshorë nga dy ekuacionet njërin prej të cilëve nuk është përfshirë në ne. Pra do të marr dy ekuacione të tjera tashmë, por jo njërin që është përfshirë në ekuacion në rastin e parë. Pra kur merrim ekuacionin e parë dhe dytë, rastin e dytë merrim ekuacionin e dytë dhe të tretë. Nuk mund të merrim prapë dytën dhe të njëjtën, do të thonë njërin duhet ta marrim nga ato dyja, ndërsa tjetrën jo. Dhe ekuacioni fituar duhet të ketë të njëjta ndryshorë sikurse ekuacioni fituar në ne. Pra, kur eliminonim në ekuacionin e parë dhe dytë, për shembull ndryshorin x, dhe tek ekuacionin e dytë dhe tretë duhet të eliminojë ndryshorja x. Pra gjithmonë të eliminohet ndryshorja një. Pasi zgjidhim sistemin e fituar nga ekuacionet e marra në ne dhe 2. Pra sistemin e ekuacionit linor me dy ndryshorë tashmë. Zgjidhjet e fituar në 3 zëvendësojmë në njërin nga ekuacionet e sistemit fillestar dhe gjejmë vlerën e ndryshorës së tretë. Do të thonë në këtë mënyrë, siç e pata në shembull, si zbatohej, do të thonë nëse gjendet x i pastaj y-i dhe në fund z, duke zëvendësuar në sistemin e ekuacioneve fillestare. Dhe në rast se në 3 fitohet barazia e pasakt, pra kur zgjidhet sistemi i ekuacionit linor me dy ndryshorë, atëherë sistemi është i pamundshëm, nuk ka zgjidhje. Kur paraqitet identiteti 0 barabart me 0, sistemi është i mundshëm dhe i pacaktuar, ka pa koeficient zgjidhje. Pra këto hapa janë hapa të cilat zbatohen në secilën detyra që keni, domethënë me metodën e eliminimit në zgjidhjen e sistemit të ekuacionit linor me tri ndryshorë. Në vazhdim i keni disa detyra të shkurta për të kuptuar pak më thjesht mësimin, ndërsa detyrat e shtëpisë dhe detyra ekstra mund të gjeni në mësimet e paraqitura më poshtë.